Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Falenderojmë Allahun Gjelle wa ala, nërsa salavatet ja dërgojnë pejgamberit alayhi salatu wa salam, familjes dhe shokëve të tij dhe gjithë atyre që kanë pasur dhe pasojnë me mirësi deri në ringjallje. Sot inshallah taala në këtë natë do ta kemi një temë jashtë librës që shpjegojmë për çdo javë. Dhe si temë është mjaft me interes tek muslimanët, nga se luan një rol të veçantë në jetën e besimtarit muslimanit. Ajo është dashuria që ka muslimani ndaj pejgamberit alayhi salatu wassalam. Mirë po ne sot nuk do të shpjegojmë në detaje se si duhet me qenë dashuria ndaj pejgamberit alayhi salatu wassalam. Mirë po do të shpjegojmë disa shenja cilat tregojnë se një person e don pejgamberin alayhi salatu wassalam. Dhe cilat janë ato kushte të cilat do të me i plotësu një musliman që na jep me kuptu neve se ky me të vërtetë është duke e dashur pejgamberin alayhi salatu wassalam, ka se ne e dimë se dashuria ndaj pejgamberit alayhi salam zën një vend veçantë në çështjet e imanit, besimit, pasi ka treguar pejgamberi alayhi salatu wassalam se nuk ka besu askush me besim të plot, por derisa mos të jetë më i dashur tek ai, do të se baba i tij, do të prindërit e tij, fëmijët e tij dhe çdo kush tjetër duke përfshirë vetveten. Do të është pjesë e imanit dhe imani nuk mundet me qenë i plot përderisa nuk plotësohet dashuria ndaj pejgamberit alayhi salatu wassalam. Pra shenjat janë shumë të mirë, por ne do t'i cekim vetëm disa prej tyre inshallah taala. E para prej tyre është do të pasimi i pejgamberit alayhi salatu wassalam. Do të kjo është shenja e parë që na jep me kuptu neve se një besimtar me të vërtetë është duke e dashur pejgamberin alayhi salatu wassalam. Nga se nuk mjafton me pretendu vetëm me gojë se e du pejgamberin alayhi salam. Ne e dimë se dashuria ndaj pejgamberit alayhi salam shprehet në 3 mënyra. Do të fillimisht është bindje në zemër, pastaj është shqiptim me gojë, pastaj është vepër. Dhe këto trija kur bëhen bashk, atëherë i japin këto rezultate. Do t'i cekem mirë. Do të e japin shenjën e parë pasimin ndaj pejgamberit alayhi salatu wassalam. Pra çdo adhurim që e bën fe, e bën pikërisht ashtu siç ka mësuar pejgamberi alayhi salatu wassalam dhe nuk i intereson askush tjetër përveç pejgamberit alayhi salatu wassalam. Do të e bën namazin ashtu siç duhet, siç kërkon pejgamberi alayhi salam prej neve, siç na ka mësuar neve, agjërimin po ashtu, haxhin po ashtu, zakatin e nxjerr po ashtu, dhe çdo vepër që me ta shpreson me u afru tek Allahu i Madhum, e bën pikërisht në bazë të mësimeve që i ke marrë prej pejgamberit alayhi salatu wassalam, dhe kjo është shenja e parë. Do sunetin e tij duhet me pasu për me na argumentu neve që filan personi është duke dashur pejgamberin alayhi salatu wassalam me të vërtetë. Dhe pastaj kjo ka lidhshmëri me diçka tjetër. Nëse ne me të vërtetë pasojmë pejgamberin alayhi salam, përveç që është argument se ti e ke dashur pejgamberin alayhi salam, kjo na jep me kuptu se ti me të vërtetë je të dashur edhe Allahun e lartësuar, ai i cili e ka dërguar këtë pejgamber. Dhe është një ajet në Kur'an që dietarët e kanë quajtur ajeti i sprovës. Nga se i provon njerëzit se cilët janë ata me të vërtetë që dojnë Allahu dhe pejgamberin alayhi salatu wassalam, dhe cilët janë ata që vetëm me gojë e thonë këtë fjalë, ndërsa vepra e tyre tregojnë krejt diçka tjetër. Çfarë ka thënë Allahu këtë ajet kuranor? Ka thënë: "Kul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah." Ka thënë thuje Muhammed, pra do të pasuesve të ummetit tan, nëse me të vërtetë jeni ata që e doni pejgamberin alayhi salatu wassalam, që e doni Allahun azza wa jall, atëherë e ka bën kush, ka thonë, pasoni mua, Allahu do t'ju don juve. Pra nëse ne pretendojmë se e dojmë Allahun e lartësuar, dhe pastaj e dojmë pejgamberin alayhi salatu wassalam, është kusht me qenë pasues pejgamberit alayhi salam. Pastaj kur ne plotësojmë këta, atëherë Allahu do të na dojë. Do të kështu ka nuk kusht Allahu i lartësuar. Ai i cili pretendon se e don Allahun e lartësuar, dhe don pejgamberin alayhi salatu wassalam, dhe e shohim se nuk e pason fen e tina, atëherë kjo na jep neve me kuptu se dashuria e tij që ka ndaj Allahut dhe pejgamberit sa është vetëm në gjumë. Derisa në bindje dhe në vepër është diçka tjetër
nëse njeriu realisht vepron ata të cilën e ka bindje. Ndërsa me fol, mundet me fol edhe ata që se ka bindje dhe ata të cilën nuk e vepron. Pastaj Allahu thot, do të mos i thot që Allahu do t'ju dë juve nëse ju e pasoni pejgamberin, wa yaghfir lakum dhunubakum, dhe si rezultat i kësaj dashurie që keni ndaj Allahut dhe Allahu ju dën juve, atëherë do t'ju falen mëkatet e juve, do t'ju falen gjunahet e juve, wallahu ghafurur rahim, dhe me të vërtetë Allahu është që fal shumë dhe mëshiron shumë. Pra shenja e parë që duhet me ditë besimtari që argumenton se me të vërtetë do Allah pejgamberin alayhis salatu wassalam, është pra pasimi i sunetit tina. Por derisa nuk e pason sunetin e tij, atëherë realisht nuk e ke dash pejgamberin alayhis salatu wassalam. Shenja e dytë është pranimi i gjykimit pejgamberit alayhis salatu wassalam. Çdo gjë për cilën ka gjykuar pejgamberi alayhis salatu wassalam për ta, qoftë halal, qoftë haram, ti dush me pranu ata pas një rezervë. Dush më kon i bindur ta 100%. Dhe kjo në e me kuptu se ti me të vërtet e ke dash pejgamberin alayhis salam. Ka sa është një ajet kuranor i cili në e me kuptu se ata persona cilë nuk e pranojnë gjykimin e pejgamberit alayhis salam, ata nuk kanë besu realisht ashtu si që kërkohet. Si që ka thonë Allahu në Kur'an, fala wa rabbike la yu'minun. Është betu Allahu, ka thonë, për Zotin tanë. Ata nuk kanë besuar me të vërtet, hatta yuhakkimuke fima shajara bainahum. Por derisa do të vinë me u gjyku të këte për ata që kanë mos pajtim me zvetë. Pastaj ka thonë Allahu i lartësuar, thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt. Pastaj të në zemrat e tyre nuk ndjejnë diçka që s'ke gjyku drejt ose ke bën diçka në favor dikujt ndaj tjetrit, do të nuk e gjejnë këta në shpirtat e tyre, po janë të kënaqur me ta, wa yusallimu taslima, dhe e pranojnë gjykimin tan pas një rezervë, pra e pranojnë tamam si të plot. Pra është problem, nga se shumë muslimanë sot thotë se besoj në gjykimin e pejgamberit alayhis salam, sa ai ka gjyku drejt. Dhe këta e shpreh me gojë. Mirë, po kur vjen pyetje, thotë praktikimi asaj që ka bindje dhe flet, atëherë e gjejmë se shpesh i jep ngjatë ose të majt dhe nuk e pranon realisht ata që ka gjyku pejgamberi alayhis salatu wassalam. Mirë, po shpesh e shohim se anashkalohet gjykimi i pejgamberit alayhis salatu wassalam dhe zgjedh për gjykim diçka tjetër, e cila do të thotë i plotson epshet dhe dëshirat e tyre, Allahu na ruaj. Pra pika e dytë që na jep me kuptu se me të vërtetë te dash pejgamberin alayhis salam, dosh me pranu çdo send që ai ka gjyku. Dhe dush më kon i bindur pa lohatje se gjykimi i tij ka qenë i drejtë dhe ka qenë i plot, nga sa ai gjykim nuk ka mujt më bën vetëm se me shpallje nga ana e Allahut lartësuar, siç ka thënë Allahu në Kur'an, la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ai pejgamberi ju ka thënë nuk flet nga hamendja e tina, mirë po flet vetëm me ata e cila i shpallet nga Allahu i lartësuar. Pra edhe fjalët e tina gjitha janë me shpallje nga ana e Allahut madhum, dhe për këtë arsye nuk mundet me qenë gjykimi i tij, thotë jo i drejtë. Nga se është shpallje nga ana e Allahut lartësuar, dhe çdo gjykim që ka bërë pejgamberi alayhis salatu wassalam, ai është i drejtë dhe muslimani duhet me pranu nëse me të vërtetë e don pejgamberin alayhis salatu wassalam ashtu siç kërkohet. Pika e tretë është dëgimi i salavatut mbi ta dhe përmendja e pejgamberit alayhis salatu wassalam. Pra ajo që na bën neve me ditë, pikave që na bën neve me ditë se një person e don pejgamberin alayhis salam, është dërgimi i salavatut mbi ta. Është një pikë që shumë e gjejmë te muslimanë që e lanë anash. Ka se shpesh ndodh me u përmend pejgamberi alayhis salatu wassalam dhe njerëzit nuk çojnë salavat mbi pejgamberin alayhis salam. Ndërsa ky është urdhër kuranor. Allahu në Kur'an ka hap urdhër dhe ka thënë: Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ka në vërtet Allahu dhe me lajket e tina çojnë salavat mbi pejgamberin alayhis salatu wassalam. Pastaj Allah i ka hap urdhër, në mënyrë urdhërore ka thënë: Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Ka ndojë cilët keni besu, pra keni pranu pejgamberllëkun e tij. Ka çoni salavat dhe selame mbi pejgamberin alayhis salam. Pra urdhër nga ana e Allahut lartësuar. Dhe ne e dimë se kur në shariat vjen urdhëri, përderisa s'ka një argument
i cili do të na jep me kuptu se ky urdhër ka qenë do të vetëm i pëlqym, jo obligim, atëherë mbetet në obligueshmëri. Pra është obligim me e qu salavat mbi pejgamberin alayhi salatu wassalam. Fatkeqësisht sot e shohim tek muslimanë se do të janë të mangë në këtë aspekt. Kjo na jep me kuptu se sa e dojnë pejgamberin alayhi salam. Pastaj pejgamberi alayhi salam me një hadith ka tregu, ka thonë el bakhilu man dhukirtu indahu falam yusalli alayhi. Ka thonë kopraci më i madh është ai i cili përmendën prezencën e tina dhe nuk bjen salavat mbi mua. Kështu ka thonë pejgamberi alayhi salatu wassalam. Pastaj hadithet të cilat flasin për salavatën e pejgamberit sa janë të shumta, mirë po ne mjaftohemi me këtë ajet nga Kurani, dhe në këtë hadith nga pejgamberi alayhi salatu wassalam. Pra është obligim që çdo kush që e nin emrin e pejgamberit alayhi salam me çu salavatën mbi ta. Pastaj kjo është përfitim edhe për ty. Nëse Allahu ka tregu përmes pejgamberit alayhi salam se ai i cili çon një salavat mbi pejgamberin alayhi salam, për këta ka mu shpërbly 10 fish. Për çdo salavati që e çon, e ke 10 fishin e saj shpërblim nga ana Allahut mas pakti. Kjo është minimumi. Pastaj sa e shton Allahu varësisht prej sinqeritetit tan, ai është pa kufi. Do sa herë që ti bjen salavat, se vapët ti merr nga ai salavat. Dhe kjo na jep me kuptu dhe na argumenton se ti me të vërtetë e don pejgamberin alayhi salatu wassalam. Pastaj pe pikat që na tregojnë neve se e dojnë pejgamberin alayhi salatu wassalam, është mos kundërshtimi i sunetit tina. Kjo fatkeqësisht është një pikë që shumë ka problem tek muslimanët e sot. Shumë prej muslimanëve sot pa ditë, të shto dikush edhe me dije, mirë por shpresoj të Allahu të jetë pa dije. Shpesh ndodh me kundërshtu sunetin e pejgamberit alayhi salatu wassalam, duke mbrojt idenë e tina apo atë praktikim tina që ka kalu me vitin tanë. Mirë po nga ignoranca, Allahu na ruaj. Për shembull, do me u taku me një musliman ndoshta që falet me vite dhe do të është praktikant i fesë islame me vite. Dhe ndërkohë ti ja ban një këshill, i thu këtë vepër që ti e ban, është në kundërshtim me sunetin e pejgamberit alayhis salam. Qase nga suneti i tij është kjo vepër. Dhe ja tregon hadithin. Dhe ai prap mbetet në ata cilën e di. Dhe thot se un jam praktikant për shembull që 20 vite, që 30 vite, tash ti ke më tregu mua se kjo është suneti i pejgamberit alayhis salam. Wallahi kam frikë se kjo është nga shenjat që filani nuk e don për sunetin e pejgamberit alayhis salam. Gjasa atij cilit i thuhet një hadith i pejgamberit alayhis salam, ai nuk i mbetet tjetër vetëm se me thonë ndëgjova dhe respektova. Nuk guxon me kundërshtu një gjë tjetër. Por derisa s'ka dituria se ai hadith është i dobët ose ai hadith është i anulum për një hadith tjetër ose një ajet tjetër e kështu me radhë. E ka obligim vajib me pranu parimisht atë hadith pejgamberit alayhis salam, pastaj i mbetet do të hulumtur rreth tij, do të saksinë e tij. Mirë po, kur të thuhet një hadith i pejgamberit alayhis salam, atëherë dush me pranu. Po e marr me një shembull. Neve na vjen shumë lehtë me i kundërshtu ndoshta hadithet në këtë kohë, mas 14 shekujve që ka vdekur pejgamberi alayhis salam. Mirë po besimtari duhet me ditë, nëse thuhet një hadith i pejgamberit alayhis salam, edhe kundërshton ata, dush me paramendu se para teje është u fol vetë pejgamberi alayhis salatu wassalam. Tash paramendohet sikur ti kishe jethuar në kohën e pejgamberit alayhis salam, dhe të kishte thënë pejgamberi alayhis salam se kjo vepër është kështu. A kishe pas forcë dhe guxim ti me i thon pejgamberit alayhis salam se unë jam praktikant i fesë që sa dhe e di këtë meselë kështu dhe nuk është kështu? Kështu do të më mendu gjama. Dhe kur ta paramendosh se këta nuk kishe mujt me bën kohë pejgamberit alayhis salam, gase ishe radhit prej munafikëve, Allah na ruaj. Atëherë dije se asot nuk guxon me bën. Dhe është prej shenjave që ti nuk e don pejgamberin alayhis salam ashtu siç kërkohet. Pra kur thuhet një hadith i pejgamberit alayhis salam, duhesh me pranu. Pastaj hulumtar rreth tina. Pastaj hulumtar rreth saksisë tina ose komentimi që ja kanë dhënë dietar këtij hadithi. Mi po parimisht duhet me pranu atë hadith. Pastaj është një ngjarje që ne ka tregu pejgamberi alayhis salam, e cila do të ndodhë ditën e Kiametit.
e cila është ngjarje shumë me rëndësi për një besimtar. Tregon pejgamberi alayhi salatu wassalam se në ditën e Kiametit ka me qëndru tek liçeni ose pellgu i tij që i është dhënë pejgamberit alayhi salam e që mbushet ka kroni Kauthar. Dhe muslimanët që kanë besuar pejgamberin alayhi salam kanë me shku me pi ujë nga ky pellg ose kruje ose pus, si dush thuj. Mirë po prit mas duke ardhur një grup musliman me lajket kanë me ndalu me shku tek pejgamberi alayhi salatu wasalam. Atëherë pejgamberi alayhi salam në shenjat e abdesit i njën se kanë qenë për umetit tina, dhe i thot me lajkë, thot lejoni që të vinë, se këta janë umetin janë pasus të mi. Mirë po me lajket i përgjigjen pejgamberet a.s. dhe i thoi, o i dërgumi Zote, ti nuk e di se çfarë kanë shpik këta pas vdekjes tane në fejnë tane. Ti nuk e din çka kanë shpik. Që do të thot, e kanë zavendësu sunetin e pejgamberet a.s. me diçka të re në fej. Duk janë vesh festi sunetit ti. Atëherë pejgamberi alayhis salam thot larg meje, largoni këta persona dhe ju refuzohet ardhja tek pejgamberi alayhis salatu wasalam, që do të thotë në botën tjetër nuk do të jenë me pejgamberin alayhis salam dhe do të dënohen për ato vepra që i kanë bën fenë e pejgamberit alayhis salam, duke pretenduar se janë festina dhe ai i ka mësuar. Por kaq ka rëndësi pranimi i pejgamberit te sunetit pejgamberit sa dhe mos refuzimi i tij. Pra duhet me pas kujdes çdo besimtar, ka se është çështje shumë me rëndësi. Është çështje vetëdimtare që ty trenit në botën tjetër me pejgamberin alayhis salam apo grupin tjetër Allahu na ruaj, cilët do të kenë do të për dënim xhehenamin Allahu na ruaj. Po ashtu pe pika të tjera që ne me kuptu neve se një person e don pejgamberin alayhis salam është dashuria ndaj familjes tina dhe dashuria ndaj shokëve të tij. Shembull, nëse e gjejmë një person se pretendon e don pejgamberin alayhis salam dhe vepron sunetin e tij. Mi po të njëjtën kohë e gjejmë se i fyn familjen e tij, edhe i fyn shokët e tina. Ky është argument se dashuria e tij ndaj pejgamberit alayhis salam nuk është reale. Nga se nuk ka mundësi një person me dash pejgamberin alayhis salam dhe mos me dash familjen e tina. Nuk ka mundësi një person me dash pejgamberin alayhis salam e me i fy shokët e tina. Nga se ajo është thot një rrumbullak. Cilën pjesë ta jeksh, do thot bjen e gjitha. Nuk mundesh me dash një pjesë mos me dash. Ashtu siç pretendojnë pra Rafidit ose dërvesh të Iranit, Shiat, Allah i na ruaj. Ata i dojnë disa persona në gishta që i njeh, pra Aishën, Hasanin, Huseinin, Aliun e kështu me radhë, dërsa shok tjerë dhe familjen tjetër pejgamberit alayhis salam e qesin këtë mosbesim Allah i na ruaj. Nuk mundet më kanë ky pasim i pejgamberit alayhis salam. Përderisa nuk duhen familja e tij, përderisa nuk duhen shokët e tij, atëherë kjo na jep me kuptues se dashuria ndaj tij nuk është reale. Pejgamberi alayhis salatu wasalam me një hadith një urdhërore ka thonë: mos i fyni shokët e mi. Mos i fyni, ka thonë, shokët e mi. Kanë sikur ndonjëri për juve me pas sa Uhudi ari, sa kodra Uhudit, me dhënë sadak, ajo sadak e tina nuk e mrin vlerën e sadakës shokëve tina, qoftë edhe sa gjys grushti me dhënë sadak sahabia. Para mendoni farë vlerë kanë pas te pejgamberi sa. Nëse një sahabi ka dhënë me gjys grushti sadak diçka, dhe te ke dhënë sa kodra Uhudit ari sadak, nuk e mrin se vapin sadaka jote sa sadaka e këtij sahabijut. Kaq vlerë kanë pas te pejgamberi alayhis salatu wasalam të shok. Pastaj thuhet se Omer ibn Abdul Azizin e kanë dash njerëzit shumë dhe ka qenë njëri i pranuar tek tjerët. Dhe një herë pe herave shpyt një dietar, ka thonë ma me vlerë është Omer ibn Abdul Azizi apo Muaviu radiallahu anhu. Çfarë është përgjigj ky dietar? Ka thonë vallahi, piloni i kalit që e ka qu në luftë për me ngrit fjalën e Allahut, do të kalit Muaviut, është ma me vlerë se sa Omer ibn Abdul Aziz. Para mendoni,
Do taj plumni që ka Limuaviu se ka qenë luftë në rrugt të Allahit, është më me vlerë se komplet Omer ibn Abdulaziz. Kaq vlerë të madhe kanë pas shokët e pejgamberit, mos flasim për familjen e tij. Pra ai i cili pretendon se e don pejgamberin alayhis salam, detyrimisht duhet me i dashur familjen e tij dhe shokët e tij. Dhe për gjithë ata duhet me pas mendim të mirë. Dhe me nal gjuhën e tij nga ajo që ka ndodhur me sahabive. Ajo ka qenë një fitne, lufta që është bërë lufta në Siffin, ose lufta rreth devës që është bërë mes një pjesë të sahabive, duhet me nal gjuhën e tij, siç ka thënë një pediatare kur është pyet për ka, thotë Allahu na i ka ruajt shpatat e tona në atë kohë, na tash i ruajm gjuhat tona, por mos me përmend atë kohë. Thotë Allahu nuk na ka bërë që me jetu në atë kohë dhe me i përzi shpatat tona në atë luftë, atëherë tash po i ruajmë edhe gjuhën tonë. Nuk ka nevojë. Allahu ka qenë i kënaqur me gjithë ata. Siç ka thënë Allahu në Kur'an, radiyallahu anhum wa radu an. Allahu është i kënaqur me ta, dhe ata janë të kënaqur me Allah. Na mjafton neve ky ajet. Ne pra besojmë se Allahu ka qenë i kënaqur me ta, dhe ndaj kujt Allahu është i kënaqur, përfundimi i tij është xheneti, dhe kështu duhet me besu besimtari, dhe kjo është shenjë që na jep me kuptu se dashuria jote ndaj pejgamberit alayhis salam është tamam. Pastaj pe pikave tjera është mbrojtja e sunetit tina. Pra me mbrojt sunetin e pejgamberit alayhis salatu wassalam dhe me luftu dhe me kundërshtu ata që e kundërshton sunetin e pejgamberit alayhis salam, është pe shenja që ti me të vërtetë don pejgamberin alayhis salatu wassalam. Pra përhapja e sunetit tina dhe mbrojtja e sunetit tina, duke sqaruar çdo risi që ka hinë sunetin e tina dhe pretendohet se është sunet i tina. Do të kjo është prej shenjave tjera që na tregon neve se ti me të vërtetë e don pejgamberin alayhis salatu wassalam. Dhe e shtata dhe e fundit, do të prej pikave që po të arsyeshme me cek është edukimi i familjes tone në ata që ka porosi pejgamberi alayhis salam. Ka se kjo e me të vërtetë me kuptu se ti jetë e dash pejgamberin alayhis salam. A keni pa një jetën e përditshme nëse dikush e don për shembull një artist. Çdo lëvizje në jetë mundohet me bën sikush si filan artist. Veshjen e bën njëjtë. Do të floktin rresh njëjtë. Do të mundohet edhe ndoshta operacion plastik me bën vetëm me përngjas si filan artisti ose si filan lejtari. Pse e bën këta? Ka se dashuria e tij ndaj filanit është tepër e madhe. Tash nëse ti pretendon se dashuria jote ndaj pejgamberit alayhis salam është shumë e madhe, dhe është njeri më shumë ti që e don pe krijesa, atëherë kjo vret në familjen tënde. Nëse ti edukon familjen tënde, ashtu çysh ka kërku pejgamberi alayhis salam me u eduku një familje, atëherë me të vërtetë neve na jep me kuptu se ti e dosh pejgamberin alayhis salatu wassalam. Dhe pejgamberi alayhis salam mënyra shumë të qartë, dhe në pika shumë të shkurta, na ka tregu se si edukohet familja. Pej kur është do të fëmijë kur lind. Duhesh me ia prej kurban. Duhesh me ia prej flok me dhon sadak. Duhesh me bë sunet. E kështu me radhë, deri në moshën 7 vjeçare. Shka pejgamberi sa kur ti mosh në fëmijë 7 vjet, do të shinja na përmend namazin, urdhënon me namaz. Kur ti ban 10 vjet, rrehne kapak, mi po jo me rrejt që shë kemë zanotna, mi po me frigu që ta fal namazit, e kështu me radhë deri sa të rritet, me eduku në frymë islamet. Ka se ti po thu se edu pejgamberin alayhis salam, por deri sa ti e dënë ma shumë se çdo kan tjetër, atëherë ke dëshirë që fëmija jut me u eduku, pikërisht ashtu që ka mësu pejgamberi alayhis salatu wasalam. Dhe kur ne i shohim të në familjen tonë, kjo na jep me kuptu neve se me të vërtetë jetë e dash pejgamberin alayhis salam. Pastaj është mirë të mësohet pak a shumë historia e tij. Thot kur ka lind, kur ka vdek, se ka pas emrin, se ka pas emrin familjarët e tij, vajzat, djemtë e tij, bashkëshortët e tij, kështu me radhë. Pika shumë të shkurtë më mësoi historinë e pejgamberit alayhis salam, në mënyrë që pen vazhdimi ja mirë në zemrën e tina, që me pas një respekt veçantë dhe dashuri të veçantë ndaj këtij personi, ka se ky person është që e ka kthy këtë botë ndryshe. Dhe është shkaktari kryesor që sot ne jemi musliman dhe jemi besimtarë, besojmë Allahun e lartësuar. Kto ishin disa prej pikave që
Pothuajse dietarët i kanë cekë në librat e tyne, ka dhe pika tjera, mirë po ne mjaftohemi me këto, që na hapin neve me kuptu se me të vërtet një njeri është duke e dash pejgamberin alayhi salatu wassalam. Allah na bë për atyre që e dojnë me të vërtet pejgamberin alayhi salatu wassalam dhe na bashkon me ta në xhenetet e tina, ose në veçanti xhenetin Firdaus. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه من كل ذنب إنه هو الغفور الرحيم.